Dhe në orën 11 pa 5 do jemi ndërkohë me autorin e librit Pushteti, sa do ka darë në treg, nga shpia botuese Wet Press. Fto në studio Blend Fevziun. Vetëm Fevzi u tregua Kurnac, më ka sjell librin. Ja, ku është? Ai, po pse flet para kohe, më ja, pse ke këtë zakon? Fazë me ide vet. Ja, kështë dhe Sofis, Fevzi nuk e pash. Gjithmonë për me Sofis është më bukur. Bravo, pëlqeu shumë. E, Pushteti, zonë e zotrin, le të ndërkohë na rregulloj ekranin përballë, sepse po s'pash veten atje, më duket sikur si jemi live. Pushteti quhet libri i Fevziut, ja ku është, të ka dalë në librari tashmë po flasim dhe botuan nga shtëpia botuese. Ma po e dishëm, se thash Wet Press, thash gabim. Po njësoj janë, i kanë darë në raport me ato që janë pak më letrareske dhe ato që janë pak më akademike. Fevzi, ti e di që Çili gjithmonë do disa emra. E di, është i madh shumë. E, Fevzi, kemi kohë rreth gjysmore bashk, duhet të përfitojmë nga koha. E di që do doje të flisje, jam i bindur që ndoshta si ke lexuar, s'ke pas kohë ti lexosh akoma librin e Tubës dhe dy historitë e Loretës. Jo të gjitha sot mi dha Loreta të paktën në Panair. Po. Fantastike. E, ç'është libri Fevziut Pushteti, zonja Zoti, po e them dy fjalë pasaj, po lë Fevzon të flasi vet. Pushteti është një roman, në fakt, eseistik, flet për raportin që njeriu ka me pushtetin dhe mënyrën se si deformohet ai. Personazhi kryesor në librin e Fevziut është Ferit Pasha, kryeministri i Perandorisë Osmane në ditët e fundit të saj. Besoj se jemi këtu në fiction apo jo, Fevzi? Fiction, fiction, po. Ferit Pasha që ka lindur në Kanin të Vlorës apo jo? Ktu është reale pasaj. Nuk kemi në fiction. A, pra Ferit Pasha është fiction? Jo, Ferit Pasha vetë nuk është fiction si personazh, po historia është fiction. Po pra. Ka lindur në Kanin, ku nuk kishte as babain dhe as nënën, por vetëm gjyshin. Gjyshi vendos që ai të shkollohet dhe shkon në Stamboll. Në Stamboll magjepset nga qyteti i madh dhe nga fuqia e pushtetit. Gjyshi i blen një apartament të vogël në Arnautkoj. Kështu quhet, qoshe e shqiptarëve. Kjo është e vërtet? Po, po, Arnautkoj quhet dhe sot. Bukur. Biles është përballë Shkodrës, Yskadarit, që quhet Shkodra, pjesa aziatike e Stambollit. Dakor. Dy nga lagjet më të mëdha. Në Turqi, prandaj po të pyes, nuk kam iden fare, prandaj po të pyes. Pra kjo është e vërtet Arnautkoj. Arnautkoj është i vërtet dhe Yskadari është i vërtet. Dhe ai nis pra të çaj përpara, një ditë arrit të martohet me vajzën e Sinan Pashës, ministri i jashtëm dhe njërit prej njerëzve më të fuqishëm të Perandorisë Osmane. Ajo ishte një nga vajzat më të bukura të Stambollit. Këtu fillon karriera dhe ecet drejt pushtetit. Këtu nuk e di pse më kujtohet romani i Balzacut plak. Historinë e këtij thuaje. Rastinjaku. E Rastinjaku, po që erdhi në Paris që nëpërmjet femrave u bë arrim po, shiko, karriere. Po shiko, modelet se si ecet në jetë nuk janë kaq të diversifikuara. 4-5 stereotipe janë që zbatohen në mënyra të ndryshme, në rrethana të ndryshme, në situata të ndryshme. Modeli zakonisht ky është. Çahet o përmes profesori mund të përdorë ndonjë fjalë edhe më të bukur. Apo jo. Me sugjerimin. Le të na rregulloj ekranin që kemi përballë, na iku ekrani i plak. Sofi. Po. E me qira fjala pas 4 vitesh Sinan Pasha shpallet armin nga sultani. Më fal që po ta lexoj unë, po po, jo, historia. Po, po s'ka gjë, mund ta lexoj. Ferit Pasha e ndan gruan zonja Zotrin, që shkon në internim dhe ajo merr me vete 3 fëmijët. Fëmijët nuk ishte më kurse, kishte frikë mos e mësonte sultani. Pas sa kohë është bëhet ministri i brendshëm Ferit Pasha. Aty i duhet dënoj me vdekje kushurirën e tij, pyet fiksive që në Veroxhaj. Dhe shokun e ngushtë e bën për të treguar sultanit që është besnik. Pushteti që e libri dhe jo e kuptoni, po është gjitha... më pas bëhet kryeministër, bëhet i fuqishëm dhe kur i thonë që shqiptar, ai e mohon. Sultani e marton me një grua nga haremi i tij dhe ai ndihet shumë i eksituar, i duket sikur është baxhanak me sultanin se ka marrë për grua vajzën me të cilën prej vitesh bënte seks sultani. Një natë e pyet atë, si e bënte sultani? Ajo nuk ja tregon, i thotë ky është sekret shtetëror. Ai cmerohet, Ferit Pasha gjithmonë. Kur mendon që i kishte shkuar në mend, zbulonte një sekret shtetëror. Sa më shumë pasurohet, më pak kujton Shqipërinë, ka aq frikë që i kujtojnë se ka qenë me origjinë modeste, sa vendos të shem çdo gjë që i kujton të shkuarën, rrugën, hotelin modest ku ka ndenjur në fillim, gjithçka. Ndërkohë me gruan e re ka 3 fëmijë, i bie të ketë 3 fëmijë tjerë apo jo, fëzi, gjithsej 6. Njëri ishte kreti pa avë dhe punsoi prej tij, i dyti kthehet në Shqipëri dhe ndahet me të, i thot në momentin e fundit që ty të duan njerëzit vetëm për interes. Kur të mos jesh më i fuqishëm do kesh armiq, ata që ti i ke rënë qafë, por asnjë mik, i thot djali apo i dyti. I treti ikë në Angli ratiset, i thot nuk dua të rri me ju. Në fund të jetës sultani i thërret Ferit Pashën dhe i thot që ti je tradhtar,
ti ke shitur interes të vendit, a i thot, unë kam qenë gjithmonë besniku yt, jo i thot sultani, ti e tradhtar. Kur del nga pallati, është akoma kryeministër, por s'ka më asnjë fuqi. Nuk di ç'të bëj, shkon në apartamentin që i kishte bler gjyshi, dhe ku nuk kishte qenë prej 40 vjetësh. Aty e kuptonin që është i mbaruar, por shteti ka qenë një magji, po tani po e çon tret vdekjes. Dhe s'ka asnjëri që t'i vi keq për të. Më pas ka shumë analiza që flasin për pushtetin dhe se si deformon ai njerëzit. Në fakt, këtu është gjithë thelbi i këtij romani tënd Fevzi. Personazhi ngjan herë me Metsheut, herë Sali Berishës, herë Ilir Metës, herë Fatos Nanos, herë Edi Ramës. Fevzi, atë unë në një famyra bëra atë që francezët e quajnë lëpiç, pra bëra përmbledhjen e librit tënd. Që është pjesa fiction e librit, po fiction. Pjesa më e madhe, pastaj ai është i mbushur me çështje, po quaj me teza më shumë se sa thjesht me fiction, që krijojnë një, po quaj një analizë të raportit që individi krijon me pushtetin. Është ajo që thatë pak më parë, pushteti është një lloj magjie, të gjithë tundohen, lidhen me të ose përballen me të në një moshë kryesisht të rënë, moshën kur mbarojnë universitetin, kur fillojnë karrierën, kur kanë hedhur hapat e parë të karrierës. Tundimi që vjen nga ai është jashtëzakonshëm, është shumë i madh. Është shumë e vështirë që njeriu në mendjen e tij të ketë, sidomos në atë moshë kur ky tundim, kjo joshje, kjo magji, sipas quajmë në shkaqe madhe të ketë mundësinë thotë jo, unë do vazhdoj këtë rrugën time modeste, do vazhdoj ku e di unë të jem një profesor i thjesht, të jem një zanatçi, të bëj një biznesin tim. Zakonisht njerëzit të rigjë, ne themi gjithmonë pushteti politik, po pushteti është një magnet i jashtëzakonshëm. Po pushteti është edhe biznesi, pushteti është janë dhe korporatat, pushteti është gjithçka që di paraja në radhë parë, do gjithçka është pushtet. Dhe zakonisht njerëzit të rinqen për këtë pushteti, pak nga pak fillojnë të humbasin ose të lëshojnë gjëra rrugës për hir të pushtetit. Sepse pushteti saç ka magjinë e tij ka dhe kurthet për të futur brenda. Ka dhe dyert të cilat vijnë duke u zvogëluar ku ti gjithmonë çdo derë duhet lësh diçka nga vetja jote. Pra po e them kuptimin figurativ. Fillon të lësh diçka pak, pastaj fillon e justifikon atë që lësë thua e lash sepse kshu është, pastaj fillon e bind veten dhe kur arrin në fund ti bevas kupton që ke mbritur në një gjë ku ata njerëz që në fund fare kanë parë një lloj lumturimi nga pushteti kanë qenë shumë pak. Po ju them një gjë për shembull për t'ju ilustruar pavarësisht se nuk është në libër. Njeriu më i fuqishëm i globit, ndoshta padyshim në vitet 50 ishte Josif Vissarionovich Stalini. Ishte njeriu që kishte një pushtet të pa shembull, një drejtonte një perandorin, thonë sa që shtrihej nga Berlini deri në Japoni. Ishte njeriu i cili kishte shtrirë poshtë Gjermaninë, Italinë, kishte fituar luftën e dytë botërore bashkë me amerikanët, që gjithë bota demokratike kishte një frikë të tmeshme dhe ky njeriu nuk kishte ç'bënte asgjë në jetën e vet. Ishte njeriu vetmuar. Djali, një djalë avran, një djalë tjetër i iku dhe ishte krejtësisht i paav pianec. Vajzës i arrestoi dhe i dënoi dhëndrin, pra edhe ja përzuri. Një herë të vetme në jetën e tij pa nipin. Nipi ishte së bashku me vajzën kur shkoi ta takonte dhe ai tha ti je Stalini, ku i tha jo, s'jam u Stalini, tha Stalini është Bashkimi Sovjetik. Domethënë as të nipit nuk pati asnjë moment. Dhe vetëm një gjë thot vajza ti, një moment i vuri gishtat, vetëm gishtat mbi kokë dhe ky qej vetëm gjest njerëzor i tij. Dhe kur vdiq çani, ishte krejtësisht i vetmuar, as vajza nuk pati mundësi t'i gjendej. Vdesin vetëm zakonisht ta njerëz. Vdiq i veshur me rroba ushtarake, me një xhaketë me palpandallona në një divan. Nuk flinte as në krevatin e tij, në një divan. Ishte njeriu më i pushtetshëm i globit, domethënë duhet të kesh parasysh këtë gjë. Po, po. Perandorët më të mëdhej të botës në fund fundit kanë po marr tani Napoleonin, padyshim një nga njerëzit më të rëndësishëm që globi, historia e globit ka pasur 3000 vjet. Vdiq në një ishull të veçuar me 100 kilometra larg Afrikës dhe me 100 kilometra larg perandorisë që i kishte ngritur, i rrethuar nga 2-3 besnik të vetëm, gjithmonë është diskutuar nëse i helmuar apo jo në Shenelen. Domethënë njerëzit në fund fare dhe kur ju duket që vdesin apo gjeu në kulmin e pushtetit të tyre si Stalini, janë të vetmuar, kanë humbur shumë nga gjërat njerëzore, kanë nevojë për njerëz dhe pak mënyra se si unë kam sjell atë është pikërisht kjo. Zakonisht ta njerëz po ti vëshre ti fillojnë mërinë e parë me të shkuarën e tyre, me rininë e tyre. Sepse pjesa më e madhe këtyre njerëzve kanë pasur një rini modeste, familje modeste, nuk kanë pasur po thuash diçka. Ndahen dy grupe në fakt, dhe unë them aty. Një grup janë ata që vinë nga familjet e mëdha që trashëgojnë pushtetin, që e përdorin të shkuarën e tyre si benefit në raport me të ardhmen, dhe janë ata që vinë nga motive nga origjina modeste, të cilët ç'bëjnë. Fillojnë radh parë nuk njohin më shokët e fëmijërisë. Fillojnë distancohen nga ta, fillojnë distancohen deri nga objektet. Dhe unë prandaj them që në fund fare, kur ai u bë vezir që të mos kujtonte kohën e tij si student, që nuk ishte kaq keq, po ishte në origjinë modeste, filloi të çëmte edhe godinat ku kishte ndenjur si student. Pra aq shumë mlef kishte nga kujtimi i të shkuarës. Dhe ky është raporti me pushtetin, dhe është shumë i çuditshëm, pse them.
Tani, libri është botuar fal Loretës, në fakt, po të them historinë. Sepse po thjesht që Loreta tha pse boton te Pegi dhe pasi po ti nuk e tradhon shini prapë. Nuk ka lidhje fare me këtë gjë. Unë i thash Loretës në një takim të rastishëm, po pasim kote kjo pjesë. Që kam një libër, kam një tregim që nuk e di vlen as vlen, e lexojmë, tha po, është shumë interesant nëse zgjat. Pastaj unë kisha një kontratë me Chilin deri vitin e ardhshëm që mbetej. Njëri që respekton kontratat, unë e di. Dhe i kam respektuar gjithmonë kontratën. Loreta kishte qefta botonte sepse dinte historinë e parë. Jo, u tregua, ja propozova unë Loretës dhe tha unë jam gati, nuk kisha. Po themi Loretës Pegit. Pegit. Dhe ja dhash pastaj disa miqve, të cilët unë kam një lloj besimi. Janë njerëz që kanë lexuar gjithmonë gjërat e mia ose kanë parë emisionet e mia, janë diku një 5-6. Dhe çudia më e madhe ishin 106, që 106 dhe ti një personalisht. Filluam thoshin, oh, sa bukur ishte kjo historia që kishte treguar për filanin, për një emër konkret një orin ton. Njëri thoshte se e bukur ishte historia. Edhe me këtë aluzion Fevzi. Mehmet Çeut, se e bukur ishte historia e filanit, se s'po përmend emra. Po pra. Po gjithë secili duke dhe në historitë më gjetë një personazh real. Njënin një të njohurin e tyre, një të njohurin e përbashkët, një personazh historik apo një personazh apo një mik tyre. Patjetër se pushteti dhe ishte shumë e vështirë që të thoshe, shiko, në fakt janë të gjithë këta, po nuk është asnjëri nga këta, sepse personazhi është një, nuk është letërsia, është një miksim i të gjithave. Pra ti merr detaje nga njëri nga tjetri, i mikson dhe i fut aty brenda. Kur shkruaja Befas, mbasi shkruaja, dhe kjo është gjë më e çuditshme, kur kthesha për t'i lexuar Befas një fjalë në një personazh që kur e kisha shkruar se kisha pasur në mend. Do të thënë, kishte qenë brenda meje, por nuk e kisha shkruar me atë qëllim. Dhe mbasi kisha shkruar kur lexoja atë shkrim, po u shkuar para shumë viteve apo jo? Jo, unë kam nisur në 89-ën, ka qenë shumë e shkurtër. Si ese, si ese. Kam për si ese kam nisur, e kam shkruar në 2010-ën, por 89-ën, pra bëhet fjalë për para 27 vjetësh. Po, 27 vjetësh ka qenë shumë i shkurtër. Po ka qenë gjithë e shkurtër. As tre faqe. Dhe 70 trur tani Fevzi që ju riktheve dhe që e bëre roman. Në 2010-ën ju riktheva sepse ky raporti që i transformimit njerëzve nga pushteti ka qenë një. Do duhet edhe ty një lloj përvojë për njëu këta apo. Një nga, po, m'duhej një përvojë, dhe në fakt kur e kam shkruar në 89 ka qenë një tregim naiv që kishte vetëm një histori dhe historia kishte krejt sens tjetër që unë ndroj. Dërkohë duhet të thënë që ti ke raportin e njeriu tikur nga Shqipëria që s'donte të kthehej në Shqipëri. Pra, se thuash libri vjen fikse momentin dur pas 26 vjetësh eksperiencë tënde përvojë, takime dhe njohje nga afër me njerëz të pushtetit apo jo? Po, ka pasur njohje nga afër me njerëz të pushtetit, po më shumë unë kam ndjekur me vëmendje për arsye të avërsisë deformimet që njerëzit kanë bërë në ngjitjen e shkallëve në pushtet. Pra kam pasur njerëz moshatar, këtu ndaloj një sekondë. Këtu të ndaloj një sekondë që i kam njohur si student, si gimnazist, që kam luajtur futboll, që ti Befas i shef si i transformon pushtetin. Pezo, një sekundë. A është e natyrshme kjo në fund të fundit që të transformohet, se pushteti është një adrenalin. Padyshim që është. Është një magnet. Padyshim. Pa nuk mund të jesh i njëjti apo jo? Padyshim dhe un them thellë nëse ti do bësh zgjedhjen kompromisin e jetës tënde për të ndjekur pushtetin, ti vetë legjitimon këtë transformim. Ti do të transformosh, po është i pamundur ti qëndron. Ti e legjitimon vetë. Është i pamundur, është një lloj droge, pra s'është si droga që ti bësh dependent. Pra ata që lexojnë të libër nuk duhet i paragjykojnë pushtetarët apo jo? Pa diskutim, nuk them që paragjykohen. Un them që njeriu bën një zgjedhje në jetë çani. Njeriu bën shumë zgjedhje në jetë. Do të bësh jetën dhe unë aty e kam bërë atë krahasimin. Gjyshi këtij djali jetoi gjithë jetën kanin. Natyrisht ishin një familje e pasur pak a shumë. Jetoi rrinte në kala dhe shifte anije të qetsnin poshtë. Ky thotë un kurrë në jetën time kisha vetëm një ëndër kur erdha në Stamboll. Nuk doja kurrë të isha një njerëz po quaj i izoluar në një provincë që shifja anije të poshtë dhe kjo ishte lumturia më e madhe jetës time. Dhe u fut pushtetit. Pushteti ishte imagjinoj. Momentin e fundit kur do vdiste, kishte zili gjyshin që shifte anijet nga kalaja, sepse ai do shkonte në varr. Domethënë gjeti gjyshi në një mënyrë ose një tjetër ishte paqëtuar me fatin e tij, kishte zgjedhur atë jetë, nuk kishte dashur të bëja si famshëm, as luftonte. Po nuk kishte dashur, ndërkohë nuk është se ishte ofruar gjyshit. Po shiko, asnjëherë pushteti nuk të ofrohet. Pushteti ti afrohesh gjithmonë. E drama e ka kërkuar pushteti letë marrim kryeministin tani sepse absolutisht ka kërkuar. E ka kërkuar. Padyshim. Po fal sekond. E ka kërkuar në mënyrë shumë periferike, po ta mendosh. Në mënyrë të drejtë për drejtë dhe vazhdimisht ka qenë protagonist. Pasi dështimin vitet 90 me doktorin, i cili nuk e qasi. Po jepa një sekond, pra leta themi këtë gjë sepse sigurisht tani unë do bëj pak diversion, do ik nga libri, do hap një parandë. Tani ja do të them unë për histori me që më tregove vitet 90. Jo, të mora drama. Të mora drama me pushtetin. E prisë drama që Fatos Nano kryeminist ta mirte në telefon ndërkohë që ishte në Paris dhe i thoshte e do mira. Do bësh nisë kulture, a e prisë drama këtë apo jo? Them diçka se ky është pra. Ky është diskutimi i se ti di historisë shumë mirë se unë. Padyshim që do gjente një mundësi tjetër. Nëse do aftonte Fatos Nano, do gjej një rrugë tjetër ose një kanal tjetër që ai do. Po ndërkohë ai nuk po e kërkonte. Pra. Historia e botës është e mbushur me pikpyetje të tilla. Çdo ndodhte sikur Koço Tashko mos merrte Enver Hoxhën në mbledhjen themeluese të Partisë Komuniste. Çdo ndodhte sikur Napoleonit mos kishte njohur Barrasin. Po pra, nuk është diçka. Do të sepse edhe Napoleoni po kalonte në rrugë. Dakor, po nuk është diçka destinë. Nuk është diçka destinë. Jo, është një rasti aluar apo jo? Nuk është destinë.
por është gjithmonë një gjë e paracaktuar. Pra, është një lloj fati, është një lloj fati struktural. Pra këta njerëz e dinë që do vinë pushtet, se kur do vinë, mund të vinë herët, mund të vinë vonë, gjithmonë do e gjejnë një mënyrë për dal për dal përpara. Nuk janë kot protagonist. Po marr tani me qenë përmend Ramën, po mund të marr Berishën. Është shfaqur në 90-ën, shfaqje janë dej këtej protagonist me në fillim me veshje, me ekstravagancë, me gjëra. Pastaj fillon shfaqjet në kontestim për Ramën, për Ramën po. Në fillim dhe ky është raporti me pushtetin. Në fillim ishte me teza krejtësisht djatha, radikale, shumë më djatha se Partia Demokratike. Mbante qëndrime sepse ato qëndrime i përputheshin me trendin e kohës. Pastaj ju ofrua pushtetit me një qasje krejt tjetër nga e majta që s'kishte në lidhje, po ta mendoje. Pra, një ky njerëz do vinte në të gjitha rrethanat në një do ti thotë ndodhte diçka që ai të vinte. Tani, ai ishte i zoti, ai timponoi, të bëi deri kryetari i partisë, pastaj varet nga rrethanat. Po ama ky njerëz do ishte diku, pra do ecte diku përpara. Po Marsali Berishën kujtohet një. Dhe kjo vlen për gjithë ta që kanë udhëhequr në Shqipëri gjithë vitin apo jo? Kishte një moment tek studentët që po të vësh Besim Mustafaj e thot shumë bukur. Që kur shkuam thot nga Ramizalia te studentët me Berishën ishte një moment kisha ngelur pa cigare, pa bukë. Po Besim Mustafaj, po i thash Berishës, hajde ikim tani, ç'do bëjmë këtu? Ai tha, jeni vetë tani ka filluar. Pra këta janë njerëz cilët e ndjejnë raportin dhe nuk mund të thësh është aftësia, nuk është paftësi kjo, është një aftësi, aftësi e madhe. Dhe ynë, dhe problemi që kanë me pushtetin është karizëm rreth parë, është karizme tyre. Pastaj është patologjisë, se kjo është patologji. Po pa diskutim. Këta janë njerëz që në një farë mënyrë janë të shënuar për të pasur një karrierë të tillë. A e bëjnë karrierën mirë, a e bëjnë keq, a lënë një vepër të madhe, a lënë një vepër negative mbrapa, a deformohen vetë. Kjo pasaj është histori tjetër. A vdesin të lumtur, a vdesin të vetmuar si këto personazhe që unë të përmenda tani. Bë, po të marr tjetër, po vetëm pushtetin Hitlerin, po do thuash ti ç'bëri. Që ende sot nuk dihet ku ka një varr. Njëri ishte një nga njerëzit më të fuqishëm në globë, gjonjëzoi gjysmën e botës, shkaktoi miliona viktima, pra po marr në sensin e kundërt. Po marr do të marr njerëz ku diun me pushtet absolut. Skënderbeu nuk para disa kohësh, po ja prit, para disa kohësh, mbaj më 20 vjetësh ndoshta, u befasova shumë. Lexova një gazetë, sa kishin nisur gazetat atëherë, duhet ishte 92-shin, 93-shin. Njeriu më i pasur i globit ishte një japonez dhe kishte vdekur ato ditë. Kishte 27 vjet çani që shkonte në punë dhe bukën, drekën e merrte me vete. Një tas me makarona që ja bënte gruaja në shtëpi dhe i hante të ftohta në zyrë. Ishte njeriu më i pasur i globit. Kthehesh mbrapa dhe thua, po mirë, a ishte një pushtet absolut? A ishte një pushtet absolut? Pse e bënte? Dominonte. Po ashtu i kishte ardhur jeta, nuk është se e bënte as për snobizëm, as për këtë. Bën brenda vetes do zgjidhje këtë njeri i cili kishte një orgazm të madh nga pushteti që mrekulloi, po që bënte jetë, apo dikë tjetër që rri me shok gjithë ditën, pi një gotë atje te kafja, e shtyn jetën mirë. Është dilemë e madhe kjo për njeriu në jetë. Shkon nga njëri shef kur ka njerëz që kanë shqetësime, halle, gjëra, dhe ti është një histori e jashtëzakonshme, kam përshtypjen është bër movie pastaj, po është moment i vërtetë. Për movie ke fjalë për film? Është bër film, fal. John Fitzgerald Kennedy ishte një nga momentet më delikate të historisë botës moderne, kriza e raketave në Kubë. Kriza e raketave në Kubë dhe nuk po dinte çfarë të bënte, konsultohej me të vllajin, nuk donin që çështja të bëj shumë publike sepse mund ngjallte panik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe ky një moment ishte duke ecur në rrugë me atë autokolonën e makinave prezidenciale në një zonë pa të qetë. Edhe shef një top që i kalon bam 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 edhe del aty te makina. Ndalon makinën, shef një djalë të vogël që vinte. Imagjino presidenti i Amerikës në rrugë. Edhe ai djalë i thot sa mirë që s'ma shkele topin. Sa bukur. Dhe ai momentin e parë kuptoi që gjithë ai stresi, gjithë ajo, mendoi që aty ka një djalë që luan me top dhe ky kishte përgjegjësinë dhe për atë, domethënë dhe për jetën e tij. Dhe thot në at moment thot ishte, domethënë flet regjisori se flet skenarin film. Thot në atë moment e kuptoi që njerëzit kishin jetë të tyre, nuk shqetësoheshin për krizën. Ishte ky që duhet shqetësohej për gjithë ta njerëz sepse ata kishin zgjedhur që të ishte presidenti i Amerikës. Pra, në momente të caktuara ti ke dilema. Jam i sigurt që do donte të ishte në vendat e djalit me topin dhe mos përballej me Krushovin, ha? Pra, njerëz të mëdhej që është i revicioti i parë. Po të lexosh librin tënd Fezdit e pushtetit. Në fakt, tamam. A mund të mendosh në fund fare ose mirë nga gjithë elementet që përpin pushtetin që të shojnë deri atje? Cila është gjëja, se thua që të mbetet? Është pasqyra që duan këta njerëzit? Ka nevojë pa këta narcisë, ka i duhet të shohin veten në pasqyrë? Po, këta janë njerëz, padyshim, këta janë narcisë, këta janë njerëz që nuk jetojnë dot pa një dominim, janë njerëz me karizmë të madhe, janë njerëz me hiperenergjik në një kuptim pjesa më e madhe e tyre, po unë nuk di të them kurrë nëse këta janë njerëz të lumtur.
Mbaj mend një histori që më ka impresionuar shumë kur kam qenë fëmijë, isha duke parë me Timad dhe unë nuk kuptoja italisht akoma atëre, një dokumentar për Amerikën te Italia. Shifte dokumentar për Amerikën, atë ishte një gjë të mërshme. Dhe Befas ata tregojnë historinë e famshme të Bob Woodrow edhe Berger si quaj, gazetari tjetër të cilët hapën Watergate-in dhe dhe shkarkuan Nixonin nga president. Dhe ky gazetar italian i merrte Bob Woodrow një intervistë dhe ai thoshte që në fakt kjo është Amerika, thoshte unë jam djali i një këpucari të varfër, modest që gjithë jetën punoi këpucar, ndërsa unë thotë shkarkova presidentin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Por thotë nuk e di tani, kishte një moment në jetën time që më kujtua babai, thotë, që kur shkova në shkollë më tha bir, asnjëherë, nëse do të jesh i lumtur, asnjëherë mos shif lart. Shif njerëzit rreth rrotull vetes, pra njerëzit që ke rrotull mos shih gjithmonë asnjëherë ata që ke lart. Se kur shej ata që ke lart, kur mendon që dikush ka më shumë para se ty, dikush ka një jetë më të lumtur se ty, dikush ka mundësi më të lumtur, fillon ke dhe ankthet e tua. Shih gjithmonë të ngjashmit e tu sepse me tati krahasohesh, diku je më mirë, diku je më keq, pra kjo ishte pak a shumë këshilla e një plagu, nuk e di, 60 ca vjeçar, ndoshta sa mund të ketë qenë jati Bob Woodrow ose pak më i ri në moshën që ai shkoi në universitet. Kurse këta njerëz nuk jetojnë dot tillë, këta nuk e bëjnë dot të jetë. Vetëm në momentet kur hyn në krizën e pushtetit, që është një nga krizat më të tmerrshme, ata e kuptojnë që kjo është bërë. Dhe pse ndot? Shumica e njerëzve të pushtetshëm, se s'duhet të marko, mendojnë që pushteti është i përjetshëm. Në fakt, vetëm pushteti nuk është i përjetshëm. Nuk po flas për pushtetin e trashëgueshëm monarkive, po pushtetin, sa njerëz të pushtetshëm keni parë që kur e humbin pushtetin nuk dinë të orientohen më. Sepse nuk e kuptojnë që nuk e kanë pasur ata pushtetin, nuk ka qenë atribut i tyre personal. Ka qenë një atribut i rrethanave të caktuara që po aq lehtësisht sa e kanë marrë. Po që ata e kërkuan. Po aq lehtësisht. E kanë kërkuar dhe kanë sakrifikuar për ta marrë. Dhe shumica janë e marrin me aftësi, jo shumica, po për mua të gjithë ata që çajnë përpara kanë një aftësi të caktuar. Por ti bër promo librit të Fevziut Pushteti që ju me siguri s'ke nevojë sepse e keni bler deri tani, ka ecë mirë Fevzi në Panajir. Shumë mirë ishte, nuk e prisja në fakt për. Vërtet? Në fakt, se radhe duket që ke një lloj modestie, nuk ndryshe nga të tjera që e ke pas me shumë pasion, por vetëm libri duke pasur fiction dhe teza eseistike, është më i vështirë se një libër historik, pse për një libër historik personazh ti merr 4-5 histori të personazhit dhe tregon. Po mund ta quash dish romana apo. Kurse aty po treguash të gjithë subjektin, ti kën kuriozitetin e librit. Po mund ta quash si të duash. Se ti s'e ke shkruar tu roman? Nuk e kam shkruar as romana se e di pse se sot në botë ky përcaktimi s'është se ka një kufi të qartë. Ja profesori mund ta thotë më mirë si quhet. Po janë gjinit janë përzier. Janë përzier, nuk janë më kaq. Por në rastin e diktatorëve, pushtetarëve të famshëm, ata janë sipas psikologëve, ata janë dependent afektiv. Ata duan që ti duan të tjerë. Janë të varur afektiv, pra të varur. Që të tjerë ti duan me çdo kusht. Madje edhe duke i tremur, duke i friksuar që ata nga frika të adhurojnë. Kjo është vërtet. Sepse më ta shtoj edhe diçka, sepse në të vërtetë nuk duan veten e tyre. Nuk e ka problemin vetja. Po. Mungon një farë sigurie. Kur në pushtet zhvishesh nga shumë gjëra. Zhvishesh nga dashuria njerëzore, zhvishet nga emocione. Nuk është se zhvishesh. Jo, e di si janë këto çani si një makinë e madhe që duke kaluar ca ura të ngushta, lë një teneqe këtu, një teneqe atje, kështu është kur arrin shumë njerëz tani dhe thonë edhe mund të kenë pyetje kështu, do tani po i përfaqësoni në një mënyrë se e di se çfarë mendoj. Ti që ke 26 vjet që në një mënyrë je në pushtet, sepse je pranë pushtetit fizik, ke njohur gjithë kryeministët, ke qenë në zyrat e tyre, ata vinë te ty etj etj. Dhe prezidenti jo, dhe media sigurisht. Është pushtet. Jo, edhe po, ti pushtet. Mi mirë rregull. Jo, jo, mirë rregull, po Fevziu ndryshe nga të tjerët. Fulja medjave të dy. Jo, po, jo, po Fevziu ndryshe nga të tjerët, hyn brenda dhe del sa erdo. Ata vinë dhe dalin. Kjo është që keni juve. Unë tjetër gjë, unë jam tjetër natyrë komplet. Unë për shembull nuk e kam, si thua, nuk më joshin fare dhe i lë larg. Fevziu për nga emisionet e për nga lloji i gjës që bën, sigurisht që ka nevojë të ketë një kontakt me ta, është e mirëkuptueshme. Fevzi, ti si ke shpëtuar nga tundimi? Po para unë kam. Ti ke pasur oferta? Në këtë karrierë të tënde dëgjoj. Po për turin politik, po. Edhe ofertë për ministër. Dile diku e ke deklaruar vetë diçka më shumë, po nuk ka. Si ke thënë jo, ma thuaj në këto minuta të fundit që kemi mbetur. Po e para një herë, pse i ke thënë jo Fevzi? Po çto më thën? Pse e provoj? Pse provoj më herë? Po sepse un bëj një punë e cila në një far kuptimi ka ndoshta në gjykimin tim, se bazë gjykimi ka më shumë vlerë se një ministër. Domethënë, nëse do kisha shkuar të ulesha në tavolinë të qeverisë, dhe tisha një nga 15 apo 16 ministrat e një kryeministri, nuk ka rëndësi. Mas 2-3, po një do isha s'ka rëndësi.
Mas sa vitesh mund t'i kje dhe fare, ndërkohë që unë bëj punën time. E para, unë kam pasur një gjë, Çani, po da them këtë dhe shumë njerëz mund të besojnë. E kam bërë dhe e bëj me shumë pasion punën time. Ata se për dyshimun. Shohem në mëngjes me kënaqësinë që si do kam bërë. Sigurisht, nëse unë do të kisha një lloj bezdie, do ta kisha përdorur, po them këtë apo një punë tjetër, drejt një platforme për të provuar një gjë të re. Nuk kam tentuar të provoj një gjë të re sepse ende ndiem i karikuar. Pa nuk e kam asnjëri tunduar. Asnjëherë. Por realisht as për këtë gjë, as me bles, po vija re një ditë disa filmime. Erdhen. Ja ikëm le të ikëm. Ishte shumë interesante se shipja veten që dhe në për takime për gjëra nuk ulem kurrë rresh në parë mbes disa ajo gjës. Nuk e kam shumë këtë lloj protagonizmi, më nuk më ka intriguar. Por kam qenë vëzhgues shumë i vëmendshëm. Nga ana tjetër, për hir të vërtetës, pushteti që ka media është i jashtëzakonshëm dhe është pushtet që vjen në formë në një ndikimi. Nuk është pushtet në dorën që ti vendos drejt për drejt, pra emron, i jep, pra ti Çani nuk jep dot tendera, unë kuptoj këtë gjë. Nuk emron dot drejtor, por nga ana tjetër ti kthehesh në një model, por nuk e di sa veta që ndjekin për çfarë tjerë, pra është një lloj pushteti. Letërsia është një pushtet. Domethënë shkruajtur është një pushtet, se ti ndikon ca njerëz. Dhe këto janë pushtete gjithse ti nuk ti lën vetëm në fund. Jo, jo, padyshim. Jo, nuk janë pushteti politik, është ai më ka kamardare këto pushtete, ka kamardare që të mbrojnë. E, Ledio, tupja me Loretën, pas pak, po ndërkohë do mbajte pak fevziun, sepse kisha përgatitur një pyetësor dhe s'dua të më pas. Fevzi, taksiratë ke dorish dhe pak. Sa të duash. E, pas një pauze të vogël, para se ikim Ledio, bëjmë një xhiro të rruga Vajs. Në fund fare, ke parasysh ka lodhë rruga Vajs? Te rruga Vajs, po. Çka ka? Ka sa ndriçues austriak. Eglo që ja shikoni, po. E shikoni, po. E, te Eglo Ledio. Te rruga Vajs, te kompleksi Park Construction. Eglo që tash me disa muaj ka hapur showroom-in në Tiranë, ofron ndriçues austriak për të gjitha ambientet tuaja. Cilësi europian, çmime fantastike. Ndriçues LED te Eglo Teoren, po. Mbi 80% energji elektrike, kursim. Të gjitha një lajm special këtu. Të gjitha këto tashmë te Teoren dhe Eglo në Tiranë ju mund të blini për 12 koste me 0% kamat, dëgjoni me vëmendje. 0% vetëm tek Eglo, 7 ditë në javë. Nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 9 darkës te rruga Gavajës, te kompleksi Park Construction dhe ish parku autobusëve. Dhe njëherë 0% ka marrë në çdo blerje te Teoren dhe Eglo. E, Eglo ka një super slogan. Adhuro drit, adhuro Eglo. Ja ndriçues led austriak, nuk janë awi. Pas pak do kemi në studio me Blend Fevziun, libri i tij pushtetit tashmë në treg edhe në panair nesër dhe pas nesër. Po ndërkohë edhe me dy histori që nga ka sje Loreta Berami e Pegit. Janë këto dy histori, një histori e një italiane dhe një shqiptari, të cilët vinë me pseudonim zënë e zotri, nuk të regojnë emri. Që di e madhe. E të nëmë tupe, po shkoj të kape nisin, ej! Dhe i pas pak. Ndërkohë që jam kurios, Fevzi, për librin pushtetit unë ka përgatitur një pyetësor, pa tjetër. Që s'ike dëshirë për të aktualizuar sa do pak, intervista quhet për Fevziun dhe për romanin më së shumti që ai ka sjellë sonte, dhe që e keni në librari, për romanin, për librin pushteti. Intervista quhet. Vetëm ose bëra afër Enisit, lutem. Jo, nuk e bëra afër Enisit, se pastaj do shkojnë të kapin. Nuk kam pushtet. Se deri diku është pusht. Pusht është, po, sigurisht. Deri diku. E, intervista quhet Ferit Pasha i Fevzos. No! Alors on danse. Vetëm Fevzi, ti e di tradita këtyre pyetësorve, përgjigjet janë tmerrsisht të shkurtra, maksimumi 3 fjalë. Do ta mbaj gjuhën. Atëre, Ferit Pasha i Fevzos, kur ishte ministër i Brendshëm, ai kushtonte vëmendje uniformave të MK-mësve të tij, siç kujdesë sot Samir Tahiri për çunat e tij. Patjetër se ai duhet i bënte vetë, nuk e jepte dot Erdogani. Na urdhë. Ej, Ferit Pasha i Fevzos, pra numri 2 i romanit tënd Fevzi. Është numri 2 në fakt, i romanit tënd. Si roman po i dytë. Çfarë misteri është merr me vete në botën tjetër si Mehmet Sheu? Ferit Pasha. Po të gjitha misteret e pushtetit gjithmonë merren me vete. Nuk ka një që ne mund ta dimë sonte. Një që mund ta dimë sonte, nuk besoj. Nuk është se ai merr një apo dy gjëra, nuk është se konkretisht ka një apo dy problem. Gjithmonë pushteti është një melonjë gjërash që ti merr me vete. Ferit Pasha i Fevzos, që ka zhdukur të kaluarën dhe ka fshirë origjinën, me cilin kryeministër shqiptar të ngjason më shumë Fevzit? Ty si autori i pa dyshim me pjesën më të madhe të kryeministër shqiptar. Jo, me njërin duhet një emër. Si qesh Loreta. Më duhet një emër Fevzit. Ti vetë do të kesh një mendim tani se libri nuk është më tëndi, është në treg. Jo, s'është më ime, ai po nuk është.
Po, duhet jetë pa tjetër kryeministër, mund tjetë president. Edhe president, po. Mund tjetë president, po. Bëj një udhëks. Edhe Roxha është tipiku. Edhe Roxha është tipiku. Ferit Pasha i Thevzos, mendonte se pushteti i ti do të ishte i pavdekshëm, kush prej liderve tanë beson të kjo prallë? Që të gjithë. Të gjithë beson që ishte pavdekshëm. Pa diskutim. Edhe Rama? Rama. Po pse Rama ishte? Ska si dyshim për këtë gjë. Rama ishte thotë her pasere e mban më në fund vit thotë mamës. Më ne ka seriozisht se unë një ditë thotë do vazhdoj jetën time thotë merrem me pikturat. Po mirë sa vjet ka që thotë? E ke parë një ditë do vazhdoj jetën e vet. Ç'libi do ka dhe ky Rama i e pushtetit libi do të papa. Skama është është një tërheqje e çuditshme nuk i kollaj. Ëh. Nuk e di raporti po po është shkruar për seksualitetin e pushtetit. Është shkruar ka libra, ka autor, po më vjen. Është shkruar më i fortë sa është një seksualiteti primar. Po, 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 absolutisht. Orgazmi pa parë do të jetë. Quhet orgazmi pushtetit, eksakt. Po, po. Për këtë njerëz duhen parë e ose her pas herë ne i shohim kështu me një lloj, po në fakt është një gjë e po duhet çdo president që zgjidhet në Francë duhet bëj së pari një bulletin de santé, një bilanc shëndetësor. Bilanc shëndetësor, po sigurisht. Sepse kjo ndodhi me Mitterrand kur mor vesh që kishte qen Mitterrand, kishte qen me kancer të prostatës, për një kohë gjatë nuk e dinin, u shqetësuan. U bë skandal, po. Ferit Pasha i Thevzos, e le dio se shkej foto ti më duket me Ramën që kanë nxjerrë tani se po bëjnë kështu gjërat papara në Facebook, në rrjete kështu. Kanë nxjerrë Ramën që i ngjan një njeriu që sapo zgjodh tani presidenti SBA-s, pyet çfarë kishin nxjerrë tani Thevzisht, shumë bukur dike para. Jo se kam akoma, për pak sekonda kam. Po na nxjerr ta shohim se kur ta kesh na i nxjerr le dio se shumë bukur ai. E Thevzo, ore më bëj çfarë fjalës do haroj. Ore është dhe Rama ke Trumpi sot. Pikrisht pa. Është Trumpi vërtet. Është në Amerikë për ekskluzivë. Është në Amerikë po. Tani më çfarë fjalë, pra se pastaj unë do haroj, do të pyes dhe ty po, dua një mendim nga Loreta dhe nga Tupia nëse dua, nuk jam detyruar. Fezi, ma duhet sinqerisht, ai do flasim seriozisht. Tani, se po shoh ka çka kur u zgjodh ai atje, po shoh tani që po e kurgjizon Ramën, po i thon ti je naiv që vajte i re ashtu kur ishte kandidat, që çfarë thësh turpi i Amerikës po zgjidh ai, dash zoti, dhën zoti mos zgjidhet etj etj. Ke parasysh? Gjithë polemikën dhe ti e kishe në emision, duket pardje këtë histori. Tani, o Fezi, nuk kam dëgjuar asnjëri, as ty s'kam dëgjuar, as sa analistë të tjerë që të thon ose të paktën të hedhin një tezë, ta hedhin për diskutim, valla. Fevzi, më thuaj të vërtetën, sipas teje, kush nga lidera shqiptar aktualisht, pavarësisht se njëri është kryeministër, është Rama, Meta, Basha, po dush fut dhe Blushin, po dush fut dhe Berishën që nuk është më lider, po çon si ka. Po që kush mendon ti që mund të bëhet, që mund të bëhet teorik shumë shpejt miku i ngushtë, kur themi i ngushtë në thonjza, apo një mik i Trumpit. Kush i ngjan më shumë Trumpin nga këta? Flasi sjellje publike, flasi artikulim publik, flasi guxim për të thënë. Provokim tuaj si kështu. Po pra, dyshim Rama. Rama. Pra, duhet çuditemi në një ditë Fezin nëse marrin vesh që Trumpi fton Ramën dhe kënaqet dy me njëri tjetrin me batuta me Trumpi, gjera. Trumpi mund ta ftojë Ramën nëse do t'i visi pasojë angazhimeve zyrtare. Jo, më them të ketë një feeling siç pati për shembull Merkel me Ramën. Ke parasysh që e kishte të preferuar në saj që mbante afër her pas here duke si e dashur i saj. Tani ti do të bëjmë orakulin, ne nuk e di, po deklarata që bëri për Trumpin ishte në gjykimin tim, po, por si se ai mund t'i ketë ato mendimet, ato i kanë ndarë dhe shumë tjerë, ishte e nxituar dhe e dyta, Shqipëria është bishti i kavallit në gjithë të historinë, tentativa e Shqipërisë për të marrë protagonizëm tepruar. Mi, po, si ka mos i Rama arriti, Rama arriti si sipas tim. Jo vetëm Rama, nuk është vetëm ai, po se ky ai bëri gafën. Po të gjithë nuk e kuptoj se çka një mani për të zgjidhur problemet e botës kur ky vend është i gjithë i cop cop. Me halle, ka nisur që me Enver Hoxhën që bënte ditare për lindjen e mesme, shkruante për konfliktin Palestinë-Izrael, fliste për ngjarjet në Poloni dhe Bashkimin Sovjetik dhe çe çi duaj i kishë Shqipëri pa bukë. Po pse do pse? Autobiografia po më vaje këto tregon Ismaili atë që neve gjithmonë po kemi tentuar të jalojmë. Po absolutisht. Dgjoj ofensiv, po pse ti e qon ka të thjeshtë gjë, sigurisht ja nuk është kod diku diku ai shërben që e bën këtë punë, kurse e bën kot. Mirë, kjo është teza e dytë, pastaj që mund të jeni angazhuar për arsye se meqense Trumpi konsiderohej që kishte një nga pikat e dytë tani po flas seriozisht, një nga pikat e tij më të dobta politikën e jashtme, mendoj që njerëzit që kanë qenë pranë Hillary Clinton, domethënë kompanitë e PR-it, siç është Podesta Group e tjera, kanë tentuar, nuk e di Sorosi, po kompanitë e PR-it. Miku i Ramës e ka. Mund të kenë tentuar që të angazhojnë një seri liderësh ndërkombëtar për të dhënë të kuptohet që ky njerëz është i papreferuar në perëndim. Tani, a ndikon te Shqipëria këtu, se mund thotë kryeministri i Shqipërisë një gjëra dhe në Amerikë mund mos i bjerin vesh fare. Natyrisht që duhet përdoreshin lider më me influencë dhe më të fuqishëm. Që do a do arri Rama të miksohet dhe të hynë në zemër Trumpit? Kjo është pyetja. Para njëherë asnjë kryeminist i Shqipërisë nuk shkon ty në zemrën e presidentit Amerikës, nuk e lidh shkaq. Pse më mendon kështu më fevzim vi keq, apo ai për atë jeton, dish domethën apo jo? Kush, Rama apo Trumpi? Rama. A thosë Trumpi jeton? Jo, Trumpi, jo Rama po them. Pse nuk doje ti po ishte në vend të Ramës për shkakun që nuk e, më dakord, por nuk e çon mundësia. Po pse s'e çon mundësia? Po
E parë SBA-ja ka ai ska interesat në Shqipëri ska që më dha. Mor fevzi sekonda, e priti Obama më zotëri. A doli foto me Obama në dhomën ovale? Pa dhe ratës që bërim, fanë fanë sekonda, se ne kemi fakte. Po kështë në zemër, unë tani, Loreta, mos të kapi pasjale. Për të shkuar një takim të presidenti, ka disa mënyra se si funksionon për të shkuar dhe të presidenti. Po fevzi, më falë dhe njërë tani, sepse më bënë që të shpegoj gjëra më shumë se duhet. Po kjo nuk do të që i hyrin zemër Obama. Po jo në zemër atë kuptim, jo. Në zemër në kuptimin që, në momentin që ti krijon një marrëdhënie të favorizuar, le të themi, me presidentin amerikan, apo me Angela Merkel këtu në Europë, dakord? Sigurisht që në atë moment ti mund të bëhesh më arrogant. Edhe që gjitha këto janë paknitë, marrëdhënie të mirë me Angela Merkel. Ti mund të biesh i qafë zgjedhjeve dhe ata të mbyllin një sy, mund të kesh ambasadorin amerikan që të mbështetësh në moment. Presidenti i Amerikës me ato. Harroj. Nuk merret kur presidenti i Amerikës me ato. Ato janë çështje të departamentit të shtetit. Rama e bëri kot thua ti këto. Jo, nuk e bëri kot, thash në gjykimin tim, ajo që po të them. Si bëri ata atëre? Ti mendon që s'do bëj tani të njëjtën gjë po nga ana e kundërt? E ç'i duhet pra të krijoj të thotë që kundërshtarët e Trumpit janë të mirë. Po të kesh Amerikën me vetë vezi nuk është, nuk është keq për një vend si Shqipëria, ashtu. Ti mendon që Amerika po zihet çfarë deklaratë do bëj Shqipëria? Po jo, mos vezi, vezi. E përdo për qëllime të tjera, erdhën zgjedhjet vezi. Edhe? Në qofse në zgjedhje do ketë probleme. Qofse Amerikana thotë, "Ok, kishte se gjëra të vogla po jemi mirë." Çdo Rama të ketë. Po për këto luam pra, është biznes, nuk është puna. Po nuk ka Amerika këtë vëmendje ndaj kryeministrit të Shqipërisë, ndaj administratës shqiptare, ndaj. Nuk ka për të arritur, nuk është ato as do Rama, nuk arrin dot Rama. Nuk kemo do arrit fjalën që ka thënë Rama për atë më jo. Pyetja ime është. Jo, nuk arrin dot Rama te Trumpi, po më thua këtë. Po sa arrit Obama fëzi? Si pse arrit Obama? Sa arrit Obama? Arrit Obama. Bamë mund të hyj një moment. Fëzi, po ti vetëm misionin tënd i ke komentuar të gjëra më valla me të ftuarit. Pas armëve kimike, ai patë një ftoje me departamentin e shtetit. Është vërtet apo jo? Po është vërtet. Bukur. Çfarë nuk bëri për ta arritur të takon tani? Le ti flasim gjëra siç janë. Dhe arriti. Pra kemi vënë njëri ambicioze di Rama, nuk është njëri i kështu au. Mirë, shiko, se e para një herë po e bëjmë të sekond. Po pra, se po po flasim pikërisht pra, dashurinë e pushtetit. E po librit tën tani po flas pra. Të gjithë liderët e Ballkanit kanë shkuar te Obama. Po. Në të njëjtën mënyrë, domethënë Vučići, nuk e di tani Gjukanovićin s'di ta them, por pjesa më e madhe e liderëve të Ballkanit ka shkuar te Obama. Flasim këto vendeve pak më të vogla të Ballkanit, se nuk flasim Rumani, Bullgari, që janë vende më të mëdha, Greqi. Të gjithë liderët, Kroacia, të gjithë. Kështu që nga kjo ans ka qenë në një gjë e jashtëzakonshme. Në qoftë se do të thuash, a ka qenë deklarata ndaj Trumpit që e ka çuar tek Obama, kjo është gjë tjetër, kam dëgjuar edhe këtë version. Përfitojnë në momente elektorale, po të them. A më kupton apo nuk po them mund të bëhen miq me njëri tjetrin, valla. Po kush do të përfitojë se Trumpi nuk e di që kam frikë se nuk e di as ku bie Shqipëria. Po jo Trumpi vetëm, mund të njohë Bleonën, po jo Ramën. Sigurohet. Me Bleonën po, se kemi foto. Po, Bleonën po, po Ramën. Jam dakord, jam dakord. Ja shifet, ja foto që kanë dhënë Ramës në Facebook, do jetë. I kanë vënë. Dhe kur e pash të, jo, po njerëzit mund të qeshin. Unë kam një parandjenjë, dhe këtu do jemi, se po e them kështu në ekran, Fezi. Këtu ngjaka më shumë me Ferit Pashën se me Trumpin. Fezi, shumë shpejt ky njeri do ja dali, ndryshe nga Lul Basha. Po mundet, ma mundet. Sepse ja njof ambicien, ja di ambicien, për treguar të gjithve atyre që e sulmuan sot, e më e shikoni që Trumpi nuk pjerë po të gjërë. Ti po më tani që do t'i pikturë Trumpi. Nuk e di që do i bëjmë plaka, a i jeton, a i do momente jeton dhe mendon vetëm për të 24 orë, ti e njef shumë mirë. A i dhe mua? Që është, ai është i obseduar pas një gjëje. Do të kapi Fevzon, ta bëj mik Fevzon, të hynë në zemër, në thonjza etj etj, ai bën gjithçka 24 orë nuk të lëre atë. Je dakord me mua? Dhe do e arrij, dhe do e arrij. Sepse është dashuria për pushtetin Fevzi. Po patjetër, patjetër. Atëre? Do e arrij. Do e arrij thua ti. Ti lëre ta si thua, ai arrin apo jo? A mi thaj se mua bëhet për çe fotin, se nuk po bën në bas. Po ka dyshoj. Ti dyshon Fevzi? Nuk e di. Se di, këtë çaj. Je për një mendim. Po jema, ora dhe mund të arrin. Para një nuk është në gjë ka që edhe mund të arrij, po edhe ajo arritje që quan ti në zakonisht Shqipëria është politikë fotografie. Se ti shkon, hyn aty te takimi, aty presidenti vjen i cop letër përpara me katër rreshta, që i thon, e di ç'i thon? I thon, po fotografin këtu. Ky është kryeministri i Shqipërisë, është i gjatë, ka qenë basketbollist. Po vezi po zgjedhë po afrojmë, nuk është thjesht një foto. Shiko, politika me fotografi. Problem, e di pse dyshojmë se çani atë një gjë të sigurt. Politikat me fotografi nuk të sjellin kurrë rezultate, ashtu duken për momentin. Shërfikoj zgjedhjet më fuzi. Asnjëherë. Se të zgjedhet, ja. Gjithmonë ka një administrat tjetër që... Okej, basi ishte hapur. Debati vazhdon. Ej! Debati vazhdon. Ato, do t'jap një rast, bides, për të them. Në 95-ën, njeriu që ka bërë po, njeriu që ka bërë vizitën më të mirë zyrtarë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka qenë presidenti Sali Berisha në 95-ën. I kemi transmetuar 10 herë pamjet, është pritur me truprojnë deri, është pritur një orë ca në shpinë e bardhë, është ulur gjithë stafi i shtëpisë bardhë. Presidenti, po pse përfitoi Saliu? Doktor. Jo, në 96-ën kur ndodhen probleme me zgjedhjet, amerikanët nuk e çertifikuan. Po u rikthyen.
A u rikthyen në pushtet? Mas 10 vjetësh. Po pse duket gjë e vogël, a pse investim është? Jo, më the për zgjedhjet. Dhe po të them që nuk ka asnjë gjë në botë, asnjë fotografi, asnjë gjë që mund të certifikojë ty që të vjedhësh zgjedhjet dhe të mbyllësh. Po nuk po flasim për zgjedhje, Fezi. Po nuk ka rëndësi atë. Tani zgjedhjet nuk kanë nevojë të vijnë më. Nuk vijnë më shitën. Nuk kanë shitën të popullit shqiptar kaq shumë. Jo. Dakor. Dakor. Po ashtu kishim bërë kryeministre Bleonën, thash. Mos e lodh me Iloron me këtë histori se mbasi nuk interesojnë fare. Po kishim edhe këtë ditë Panamin, zgjerimin e Panamit. E lo, ty e pluto po Sarkozy u Hollande la. U pushipe. Nuk parla politike, nuk flas për politikë. Ja më pyeta as për Sarkozy apo për Hollandin në Francë. Po duke qenë se është nga Bordoja, ka rrezik është për Juppen. Po ty e po Juppe pluto, sikur ti e bën. Voilà. Oui, moi je suis pour lui. Është për ta bashkëshë qytetit tim. Ka në Juppe ana në Bordeaux, prandaj. S'ka për kalon. Donc tu vas voter pour lui. Se kalon. Ti s'mua është tituala. Oui, on se tutoie. Ouais. Hollande nuk e. D'accord. Je Hollande, peut-être d'aller chez Sarkozy. D'accord. D'accord. FFZ. FFZ, që të vazhdojmë vëlla. Ferit Pasha i Fevzos. A bën batuta si Tosnano? Yes, me libër, yes, fare. Si fare nga batuta. Ferit Pasha i Fevzos, a është gjithnjë në pushtet si Lesia? E si Ilir Meta? Absolutisht nga dita parë. Ferit Pasha i Fevzos, a edhe shashka si doktor jere pasere? Edhe sot, edhe dje doktor. Jo, sepse është në situatë tjetër, a është në një botë ku s'ka media. Media aty i varin litar. Ferit Pasha i Fevzos, a përdor të shpreje, s'keni parë gjithë akoma si piktori? Po, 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 kështë e këtë bindje. E shikon pra edhe si piktori. Piktori del gjithandej, gjithandej. Ferit Pasha i Fevzos, ose Ferit Pashën e Fevzos, a duhet të lexojnë dhe bajxanakët e kryeministrave? Ferit Pashës i duke sikur është bajxanak me sultanin, se ka marrë për grua një nga gratë e haremit, të siç e thamë që është në libën tënd. Po tjetër. Ferit Pasha i Fevzos, a qeverisën nga gruaja e tij? Të gjithë bajxanakët. Po. Ferit Pasha i Fevzos, a qeverisën nga gruaja e tij haremit, pra qëndron një grua pas tij? Jo, nuk ka lidhje. Jo. Intervista quhet Pushteti sipas Fevzos. Jo. Et alors, oui. on dirait Ardisson, hein? Absolument. Ben voilà. C'est Ardisson. Oui, parce que c'est Ardisson, en fait. Ouais. Et il t'a dit que c'est Ardisson en France. Pour ça, fixe Ardisson. Il m'a mire. Seulement que je suis plus beau que lui. C'est, pardon? Je suis plus beau que lui. Beaucoup plus beau. Et plus modeste, je suis plus beau que lui. Et plus modeste. Il a mis beaucoup sur Ardisson et m'a pris un nom et pour ça, il a mis beaucoup. D'accord. En plus, il est mort, moi je suis vivant toujours. Non, je plaisante. Et. Sa herë ke qenë i detyruar Fevzit, i thuash po pushtetit dhe si rjedhoj të pësosh deformimet e ti, asnjëherë çani? Jo, pushtetit jo, po çdo njeri pëson deformime, mos kidhem, karriera është e gjitha një zinxhir deformimesh të mëdha ose të vogël. Kari, jo, karriera, them, di pse? Ti kujtoj profesorin një thënie të bukur të Albert Camus në librin i huaj, kur thotë L'étranger, kur isha i ri thotë kisha ëndra të bardha dhe të mëdha. Pastaj thotë ëndrat u bën me ngjyrë, u errësuan dhe u bën më të vogla. Sigurisht. Gjithmonë kur je i ri mendon që bota, pastaj fillon detyrohesh bësh kompromise të vogla, të ngushtohesh diku trish, pra në miniaturën e pushtetit, jo në atë deformimin e madh që pson pushtet. Çdo njeri, kush më thotë që ditën e mas 40 vjetësh në jetë është si ditën e parë që ka qenë student dhe ka të njëjta, të dihesh i sigurt që të gjenjen. Çështja është pastaj në fushë. Është karremi i karrierës, fillimi i dy fjalëve, karremi i karrierës, është mërshëm. Me këto gërma që pas ka i, karem, karriera, jo. E të mërshme dhe jështë. E, tani janë duke të gjuar portale, bra, këtë do të bëjnë tituj. Po, po. Si e kështë titulli në mani të pesë? E kishte, po shkoj të takoj... Jo. Ja, takoj. Fal. Pikrishte, ajo folje zdo... Po shkoj të kape nisin. Le dhja, po duhet të shifje Fevzi, unë jam mua të në këto momente që e ta. E, dakord. A me ndonë Fevzi se ke pushtet të plot bi veten? Këtë nuk ka njeri në botë që të mendoj që ka pushtet të plotë mi vete. Kush jo, ka, vetëm budalejnët. Janë fare të qetë, mendoj që ka. Sidomos kur janë pushtet. A mendon Fevzi se një mik i pushtetshëm është një mik i humbur? Në një farë mënyrë po. Fevzi, po të takosh njëri të pushtetshëm ti e di, asë nuk të dëgjon dot. Ti mendon që po flet me ta, nuk e kam. Ai është mbas teje. Po jo vetëm me mesazh. Është bërë test 7 sekonda. Mos fol me emra konkret. Jo, jo. Blendisht, është bërë test me kjo që thotë. 7 sekonda dëgjon. Është gjithmonë kjo. E Fevza, mendon se pushteti është si droga e kërkon gjithnjë në doza më të mëdha? Padyshim. Padyshim. Fevza, mendon se ti japësh pushtet të plot një qeverie? Është se është si ti japësh rakitë dhe çesat e makinës një adoleshenti? Absolutisht padyshim. Çfarë të tremb Fevzi më tepër? Pushteti që na shtyp apo aftësia jone pafund për ta duruar atë?
Jo, unë mendoj, po të them drejtë, ajo që më trëmb është një tendencë jashtëzakonshme ose një adhurim që pjesa më e madhe publikut vazhdon të ketë ndaj pushtetit dhe autoritarizmit. Nuk kam parë njerëz cilët të kenë adhurim për njerëz autoritar dhe kjo po ndodh në Shqipëri, jam të merruar ku kam parë për shembull mbas ngjarjeve të korrikut. Adhurimin që një pjesë e shqiptarëve kishin për Erdoganin për shembull, që pavarësisht dhe unë isha kundër asaj idesë së grushtit shtetit, sepse ti s'mund të rrëzosh një qeveri legjitime me grusht shtetit, por adhurimi që njerëzit kishin nuk vinte nga kjo gjë, vinte nga fakti që quhen burt fort, ai merr vendime, domethënë shkelja e ligjit, anashkalimi i ligjit, strategjia e dramës, imponimi, strategjia e dramës është një gjë, është kjo është befasuese. Besoj për fatin tonë të keq që vjen nga shkuara totalitare e komunizmit, por kjo është fatkeqësia më e madhe që ne kemi. Nuk e di dakord me mua apo jo, po po ta thonë me vëmendje, më fal. Strategjia e dramës është e menduar mirë. Dhe një gjë tjetër që shofësh, e mënyra si qeverisë është me. Ky është një popull që nuk është shumë opozitar në vetvete. Ka shumë doza në një shoqëri që ka shumë doza konformizmi, që do thotë e ka shumë kollaj të bëhet me pushtetin sa. Edi çam ndodhi një detaj një sekondë do them. Ditën ishte edhe Loreta në studio të martë, po bënim një emision Trumpi apo Hillary Clinton. Ne pash po. U torturuam. Kishim një listë prej 60 vendash që do të jenim asnjë që të fliste për Trumpin. Të nesmen kaluan 7-8 orë fitoi Trumpi. Të nesme nuk gjenim asë njerit të fliste për Hillary Clintonin, dhe të gjithë thoshin, po unë isha me Trumpin, si s'more dje. Dje i kishin marrë në telefon dhe njerës i kishin marrë, gjithë thoshin, qëto, flasun për këtë kështë psikopat. Êshtë atyra njerëzore. Të nesme thoshin, i bëzoti shumë, i saj zoti a imë. Dhe më thënë, transformimi i njerëzve dhe... Dhe komendon, e, komendon që kjo ndoj dhe në Francë, po të në gjithë botën është kjo, po Shqipëria e ka shumë të fortë, sepse ati ka mekanizma tjerë që të ka filluar të duan më shumë autoritarizmin. Gjithandaj bota është njësoj, thjesht ndryshojnë pak ngjyrat. FFZ, a pyet shpesh veten se për çfarë i shërben pushteti pushtetarëve nëse nuk abuzojnë? M'fal? A e pyet ndonjëherë veten se për çfarë mund i shërbej pushteti pushtetarëve nëse ata nuk abuzojnë? Po jo, s'ka, ajo është pjesë, është absolutisht pushteti ka abuzim brenda tij. Jo, ka fjalë nëse s'ka abuzim, për çfarë duhet pushteti? Po s'ka nuk e kupton dot atë. Pushteti është një drog që edhe kur s'ke për çabëror ti vazhdon ti shkosh më thellë. Po padyshim që abuzimi është A mendon se privilegji atyre që kanë pushtet është se shohin katastrofat nga tarraca pranë nga lart, Fevzi? Po, dhe shumicën e rasteve ata s'duan t'ia din për ata që janë poshtë tarracës. Fevzi, i konsiderojnë numra, domethënë. A mendon se njerëzit e pushtetshëm shohin lart jo për të frymzuar nga Zoti, por sepse besojnë se mund ta zvendçojnë atë? Në shumicën e rasteve po. A mendon Fevzi se fjalë të fuqishme si Zot e ndroxha zhduku fen fare sepse s'donte asnjë besim tjetër veç atij tek partia? A mendon Fevzi ose a je dakord se çdo grua abuzon rregullisht me pushtetin që ka arritur të marrë nga një burr? Jo të gjitha rastet, po një pjesë e madhe e grave ka ndodhur. Po kjo ka shumë raste të tjera që gratë kanë qenë shumë më modeste se sa burrat. Fevzi, a mendon se burrit pushtetshëm gruaja duhet i fal edhe impotencën? Po, patjetër. A tupe? Çatë merri, a sepse o pushtet shumë i madh. Ama ka raste pa fund. Ose të dyja bashkë të tilla në historinë botërore. Ka raste të tilla pa fund. Ishte gruaja e duhet t'ia fal? Po. A duhet t'ia fal po ti? Jo, s'duhet t'ia fal, po t'ia fal po. S'duhet jo patjetër. S'duhet t'ia fal fëzi? Po do t'ia fal se ej. Në mos e merr nga një anë, merr nga ana tjetër. Kurtizania nuk ia fal, dashnoria. Dhe sa gruaja jo. Gruaja ia fal po ti. Kurtizania nuk ia fal. Opa, si arrimi tupe, duhet kjo detaj. Çfarë do bëhet? Do shkoj me një tjetër. Fevzi do rishte pak me Loretën dhe me tupe. Patjetër me kënaqësi. E ishte Blendi Fevziu, librin e gjeni në Panair nesër dhe pasnesër, po ndërkohë në librari nga Mapo Edition ose Edicion. Je me lance, je m'en fiche de ce que les gens pensent. C'est le regard qu'on me lance. Désormais je m'en fous. J'avance, tant pis si cela t'offense. Tupen, më vjen një Fevzi do ma përkthesh lutem se italisht. Stasera thot urgjente, ale 00:30, më vjen italisht. Sot urgjent thot në orën 12:30. Tani, do më thëmë për 10 minuta, sepse ora është e 20, 12:20, jemi live, fino ale 3:30, dhe në orën 3:30. Asikurar si di aver spento i telefonit qelulari, thot. Sigurohuni që ti keni të mbyllur telefonat qelulari. E lometet e lontano dal corpo. Edhe lëreni larg vetes tuaj, larg trupit. Është një nga ato katena në tonë, La televizione di Singapore ha annunciato la notizia. Televizioni i Singapurit e ka bërë publike lajmin, e ka deklaruar. Si prega di inviare questo SMS ai vostri familiari e amici, thot. Ne lutem nisja në këtë familjar. Është nga ato zinxhirët. Mos e mblefso, prit një herë. Po, stasera, thot Fevzi, stasera ale 00:30, fino ale 3:30,
Pianeta sara molto alto di radiacioni, thot. Toka do jetë shumë do ketë radiacion të shtuar, të lartë. I raghi kozmici passano vicino alla Terra, thot, do ketë një kështu komet do gjithë ato. Rrezet, kozmike do kalojnë afër tokës. Si prega di spegnere i telefoni cellulari, non lasciare il dispositivo vicino al corpo, può causare danni terribili. Controllare Google e NASA BBC, thot. Inviare questo messaggio a tutte le persone che ti interessano, trasmettere appena ricevuto tot, dhe vjen nga një person shumë serioz, nuk besoj se është tani beson ti tyre fizik. Ka një kategori, jo, unë si besoj kurrë as shpërndaj, por ka një kategori njerëzish që janë shumë supersticiozë dhe kur vin mesazhet. Bëj tani për 10 minuta, do ta konfirmojmë? Për 10 minuta atëherë mbyll emisionin ti për 10 minuta. Jo, jo, mjafton të lëgojmë celularin. Radioaktivitet ka për shumë emisione si celularin. Mjafton të kemi thotë largoni. Jeni një. Kështë e bukur, kështë e batut, çer, jemi mundi. Kështë e batut, bravo. Kështë e batut. Tu për çfarë thoshje para se të falenderoj që më erdhi tu, po thosh diçka të Jo, jo. Fezia tha bukur, mbyll emisioni se më shumë radioaktivitet ka emisioni se celulari. Po kësë sa celulari. E, me gjitha të, e, ku i djet? Largojnë njërë se, bo më do dhe gjithë pasaj. Loreta, kënajsi të kësha në studio prapë zemër, te pegi i gjeni, te stenda pegi i gjeni libra shumë të mirë, shkonjet e ma po edishën po doni se është libri Fevziut, ndërkohë tupin e keni po te pegi, te Loreta. Do jemi dhe vetë në panajirë, unë do jemi nesër po dhujë se gjithë vetëm panajirë. Loreta, Fevziu dhe tupja dhe ti tupe do jesh. Do jemi nesër dhe pas nesër. Nesër në panajirë dhe pas nesër, tek pallati kongreseve, stand up pegi, mos dhe sigurisht e Fevziu, te mapo edicion, i keni librat në, ka në julje tani po dhim panajirë ti blej njerëz. Po, janë me qmim. Janë me gogja ullje. Rreth 20%. Fevzi, falenderit që me erdhesh. Jo, falenderit për ftesën. Loreta, falenderi i zemër, do të dëgjojmë prapë, tupe, urime suksese, dhe do presim fjalorin erotik të perimeve frutave të zarzavatit. Po. Ja, prime, lurë, janë lurë të mes. Janë lurë të mes, po. Po tamam, do të ketë lurë patjetër. Lurë, edhe zarzavatet, profesor. Po, po, perimet. Ej, ndërkohë që unë përcjell Fevzi, unë ledjo Loretën dhe tupen, të lutem plasë edhe njërë videon e Lorës tjetër që kemi në studio, Lorë.